Do të kemi një komunikim me kolegen tonë Rovena Rani, e cila sot do të na flasë për rrezikun që vjen nga rrezatimi. Rovena, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Rovena. Mirëmëngjes Zelir, mirëmëngjes Vin. Përshëndetje edhe të gjithë teleshikuesve që janë duke na ndjekur në këto momente. Në fakt kjo është një temë që ne kemi trajtuar dhe në lidhje të tjera direkte. Rrezatimi nga antenat përbën një rrezik jo vetëm për banorët e pallateve që rëndomi ngjejmë në mjaft zona të ndryshme të kryeqytetit, por edhe në qytete të ndryshme të vendit. Është në fakt një ligj i cili ka hyrë në fuqi në vitin 2011, por duke filluar nga muaji mars i këtij viti ka nisur dhe zbatimi i këtij ligji. Për na folur për më tepër, nuk kam pranë meje edhe zotin Rustem Pasi, që është kryetar i zyrës së mbrojtjes nga rrezatimi. Zoti Pasi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Atëherë momentalisht a ka një raport fillimisht për gjendjen e antenave në të gjithë territorin e Shqipërisë? Në lidhje me monitorimin e antenave të transmetimit celular dhe në përgjithësi të pajisjeve që emetojnë valë elektromagnetike, ka disa sondazhe realizuara që para 10 vitesh nga ana e zyrës tonë, bashkëpunim me autoritetin grek të Komisionin Grek të Energjisë, po kështu dhe me disa institucione tjera, po kështu një pjesë e Universiteteve Tiranës kanë bërë monitorime për sa i takon niveleve të referencës për pajisjet që emetojnë burimet rrezatimit jonizues. Gjithashtu ka pas dhe disa vlerësime nga vetë kompanitë AMC dhe Vodafone, dhe deri në këtë moment nuk kemi një informacion i cili të tregoj që nivellet e referencës në Republikën e Shqipërisë për antenat e transmetimit celular të i kalohen. Në fakt, të ka nisur zbatimi ligjit në fillim të muajit mars, por në që fazë është konkretisht ky monitorim? Parlamenti Shqiptar miratoi ligjin e mbrojtjes nga rrezatimet jonizuese dhe me miratimin e këti ligji u desh një kohë rreth një vit e gjysë që të plotësohej gjithë procedura për pajisjen me akt miratimit të gjithë transmetuesve të valve elektromagnetike për frekuencat caktuara. Në këtë kuadër, Komisioni i Mbrojtjes nga Rrezatimet, i cili përcaktohet si autoriteti kombëtar në këtë fushë, përgatiti rregulloren e cila bazohet në standardet europiane në këtë pikë. Dhe të gjithë nivellet e referencës dhe kufizimet bazë në Republikën e Shqipërisë janë pikërisht ato të cilat zbatohen sot në Europë. Direktiva është e transpozuar 100% në rregulloren për mbrojtjen e publikut. Njëkohësisht ne po punojmë dhe për rregulloren për sa i takon mbrojtjes së personelit. Pas miratimit të rregullores, u miratua dhe metodika për llogaritjen e zonës kritike, të asaj zone në të cilën nuk duhet të jetë publiku, pra ku nivellet e referencës të i kalohen, dhe mbas miratimit të metodikës u përcaktuan dhe procedurat për pajisjen me akt miratimi. Dhe nga data 10 mars e vitit 2013, ka filluar aplikimi nga ana e kompanive për sa i takon pajisjes me akt miratimi ose certifikimit të antenave të instaluara në Republikën e Shqipërisë. Këto janë brenda rregullores lejuar, këto antena të cilat janë ngritur, a e përmban rregulloria do me thonë në ngritjen e këtyre antenave, a dhe janë brenda normave të lejuara rrezatimi këtyre antenave? Antenat e instaluara deri në këto moment kanë qenë të pajisura me një leje mjedisore nga ana e Ministrisë Mjedisit me leje përkatëse nga Bashkia e Tiranës për sa i takon ndërtimit. Ky proces do të fillojë me monitorimin e çdo antene. Deri në këtë moment ne kemi një aplikim prej 59 subjektesh, të cilat në këtë moment po rishikojmë, po bëjmë vlerësime për zonën kritike. Dhe kur merret vlerësimi? Kur do të jetë momenti që ju do të merrni një vlerësim konkret? Vlerësimi përfundimtar për këto antena duhet bëhet brenda 30 ditëve, praktikisht ato kanë kaluar disa ditë nga momenti i aplikimit, por mendoj që brenda 2 javëve do të jetë një pjesë e mirë e tyre do të jenë vlerësuara. Ju falenderoj dhe uroj sukses në punën tuaj. Faleminderit ju. Faleminderit Rovena, faleminderit dhe të ftuarit tënd për këtë temë të trajtuar, rreziku që vjen nga rrezatimet. Do të kalojmë tani në një tjetër moment, do të flasim për ekonominë shqiptare, për gjendjen aktuale, për treguesit dhe për parashikimet për këtë vit 2013. Jemi me zonjën Ermelinda Meksi, anëtare e Këshillit Mbikqyres të Bankës së Shqipërisë, të ftuar në studio. Mirëmëngjes dhe mirëse vini zonja Meksi. Megjithatë nuk vin në kapacitetin e anëtares së Këshillit Mbikqyres, kam një tjetër pa diskutim, kam një statur shumë dimensionale nga pikpamja e specialitetit
Po patjetër, po megjithatë duke qenë edhe tek bordi mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë, ndjeshmëria është shumë e lartë dhe njohja me. Sigurisht. Po dha atje prandaj jam sepse kam këtë lloj. Zonja Meksi, si paraqitet situata aktuale në ekonominë shqiptare dhe në atë se si është referuar treguesve të fundit. Ju keni kundërshtuar të themi disa masa dhe disa ndërhyre që qeveria ka bërë për efekte elektorale, siç ju i keni cilësuar dhe cilat janë ato tregues indikator të cilët thonë dhe nënvizojnë nevojën për ndërhyrje të tjera më të qëndrueshme për të themi rivitalizuar ekonominë. Unë nuk kam mbajtur ndonjë qëndrim konkret për sa that ju, megjithatë si njëri që sa herë fletë për problemet ekonomike, mundohet t'i referohet burimeve zyrtare, dhe në këtë rast, për të hedhur dritë mbi situatën konkrete ekonomike, do të kërkoja që t'i referohemi të dhënave të botuara nga institucionet shtetërore shqiptare, që në rastin konkret të dhënat mbi zhvillimet fiskale, mjafton të klikojmë në webin e Ministrisë Financave dhe gjejmë se cilat janë realizimet e buxhetit për çdo muaj dhe në mënyrë veçantë për tremujorin e parë. Këto të dhëna mund t'i shikoj çdo kush dhe le të gjykoj vetë për zhvillimet të cilat unë do të referohem disa treguesve konkret. Për të dhënat e treguesve të tremujorit parë, viret re një panoram e një tendence në rënje të ardhurave të buxhetit. Kjo tendencë në rënje që për këtë tremujor, kundrejt tremujorit kaluar, është rreth 3.6%, kundrejt vitit ose viteve të kaluar, përsërit reflekton rënje. Pra edhe kundrejt 2010-s, ne kemi një rënje të ardhurave buxhetore. Ajo që vërehet përsëri nga dhënat fiskale, është fakti që ndërkohë që të ardhurat bien, ne vërejmë një rritje të shpenzimeve korrente. Këto shpenzime nuk sjellin rritje ekonomike. Këto janë shpenzime kryesisht për paga pensione, për interesa borxhi, të cilat po rriten nga viti në vit. Vetëm për këtë tremujor, ato rriten në nivelin e 6.4% ose 4.6 miliard, ndërsa kundrejt vitit 2010 rritja është akoma më e madhe, rreth 22%. Kjo situatë tregon që pesha e shpenzimeve korrente, pra jo prodhuese, ka ardhur në rritje dhe do vinë në rritje në ekonominë shqiptare, sepse veç zhvillimeve demografike e rrisin peshën e popullsisë që merr pension, por nga ana tjetër edhe rritja e peshës së interesave të borxhit po bëhet gjithmonë më e madhe për buxhetin e shtetit. Pra, nga kjo pikpamje, pavarësisht se kemi një politikë lehtësuese monetare nga ana e Bankës së Shqipërisë, megjithatë, kjo nuk ka sjell uljen e interesave të borxhit, pavarësisht se kemi një ulje të interesave të bonove të tesarit, çka tregon që duhet kemi kujdes lidhur me politikat në të ardhmen për uljen e shpenzimeve korrente. Kjo ulje e të ardhurave dhe rritje e shpenzimeve korrente ka reflektuar mbas shumë vitesh në buxhetin e shtetit për këtë tremujor krijimin e një deficiti ndaj shpenzimeve korrente. Ky tregues është kritik për ekonominë, sepse kjo situatë tregon që ne po marrim borxh për të shlyer shpenzime jetike, vitale, konsumi, për paga, pensione dhe interesa borxhi. Çka tregon që gjithmonë më shumë kjo situatë fillon dhe bëhet problematike. Në këtë pikpamje, për të gjithë ata që do qeverisin mbas zgjedhjeve të 23 qershorit, por dhe për mendimin ekonomik, në radhë të parë shtrohet çështja e pranimit të kësaj situate dhe sigurisht është një gjendje shumë e rëndësishme për të patur një angazhim real lidhur me politikat për të dhënë zgjidhje këtij problemi në drejtim të rivitalizimit të ekonomisë. Në një situatë kur ne na rriten shpenzimet, siç thash, korrente, të cilat nuk sjellin rritje, vëmë re që ulen shpenzimet që rrisin ekonominë. Dhe këto shpenzime janë ato për investime publike. Dhe investimet publike në këtë tremujor bien, por nuk bien vetëm ndaj tremujorit të parë vitit kaluar, por ka vite që investimet publike bien dhe rënja e tyre sigurisht nuk është e mirë për ekonominë. Krahas rënjes investimeve publike, një tregus që nxit zhvillimin janë investimet private, të cilat edhe këto kanë shfaqur rënje. Dhe arsyet e rënjes investimeve private vijnë sepse kanë rënë burimet e financimit tyre, pra kanë rënë fitimet e biznesit. Kjo reflektohet po të shikojmë prej vitesh ku janë të ardhurat nga tatim fitimi, në këtë tremujor ka një rritje modeste, por ato janë shumë të ulta se sa viti 2008. Nga ana tjetër, po të vëmë re të dhënat që janë botuar së fundi edhe nga Banka e Shqipërisë, kreditimi ka rënë. Kreditimi në vitin e kaluar është karakterizuar nga stagnacioni ose rënja. Dhe megjithse të dhënat për muajin mars reflektojnë një rritje, dhe kjo
për mua është pozitive dhe do ta konsiderojnë dhe si rjedhoj e masave të fundit që mori banka për të letësuar regulatorin dhe për të nëzitur kreditimin, me gjitha të kredia në mars të këti viti, akoma nuk ka rritur kredin që kemi patur në shtatorin e vitit kaluar. Pa folur që shtesa e kredis në vitin 2008 ishte rreth 100 miliard lek, ndërsa tani, si që shikojmë, ajo s'ka rritur nivelin e muajt shtator. Pra, kjo rënje investimeve publike dhe private ka reflektuar në ulljen e zhvillimit ekonomik dhe sigurisht është kjo ullje e ritmit dhe zhvillimit që ka sjell rënjen e të ardhurave. Dhe ekonomia ndodhet një rreth vicioz, kur të ardhurat kanë rënë dhe pa të ardhura është e vështirë të stimulosh investimet dhe zhvillimin, sepse pesha e borxhit në ekonominë shqiptare është rritur shumë. Po të hedhim një sy të dhënave lidhur me borxhin, shikojmë që edhe kjo rritje modeste ekonomike me cilën dikush edhe mburret në raport me vendet e tjera, ekonomisë tonë i ka kushtuar shumë, sepse vetëm në këtë trevjeçarin e fundit, rritmet e rritjes së borxhit janë rreth 15.8%, ndërsa ajo që prodhon ekonomia me gjithë se merë gjithë të borgjë, është vetëm një rritje 1.8% të ardhurash. Dhe kjo sigurisht është një situatë kritike, sepse me këto rritme të ardhurave, është shumë e vështirë që në një të ardhme të afërt, ne të kemi mundësi të shërbejmë vetë borgjit, pra të paguajmë interesat dhe principalin e borgjit. Pra, duke dhënë këtë panoram, në finale do të thosha që e gjitha kjo bën apel për maturi, akoma më shumë jemi në një periudhë ku partit politike balafaqojnë alternativat dhe duke patur parasysh eksperiencën e vendeve në krizë rreth nesh, këto alternativa janë jashtëzakonisht të rëndësishme për t'i dhënë rrugëzgjidhje situatës, sepse eksperienca e tyre ka treguar që situata e rënde borxheve pa diskutim në një të ardhme të afërt detyron jo më ulje e taksave, por rritjen e tyre dhe sigurisht shkurtimet e shpenzimeve, sepse pa këtë do t'jetë shumë e vështirë të dalim nga qertulli i borxheve të rënda, të cilat duam s'duam, janë një peshë për brezat e ardhshëm. Jo, gjatë fjalës tuaj, zonja Meksi, thatë se duhet ta pranojmë situatën në cilën ndodheni. Por, në fakt edhe gjatë ditës së djeshme në një komunikim me gazetarët, kryeministri Berisha referuar shifrave të 4 muajorit, të 4 muajve të parë të 2013, foli për një situatë krejt tjetër ekonomike. Unë ju referova shifrave zyrtare të cilat tashmë janë publike, janë botuar. E dëgjova kryeministrin me shumë interes dhe këtu jemi, do t'i shikojmë ato shifra dhe do kemi mundësi të ballafaqohemi ndoshta edhe në këtë emisionin tuaj. Unë uroj me gjithë zëmër që të kemi një transformim në një muaj, në muajin prill, të tillë që të ketë përmbysur pikrisht këtë situatë kritike të ardhurave buxhetore, ku për tremujorin e parë kemi një deficit prej 2.8 miliard. Pra, në muajin prill duhet që të ketë një rritje të madhe të ardhurave, që të mbuloj këtë deficit dhe sigurisht të sjelli dhe një rritje. Megjithse tendenca në tre vitet e fundit, siç u thash, reflekton një rënje dhe stagnacion të ardhurave. Vetëm në periudhën 2010-2012, të ardhurat buxhetore nominale, pra pa konsideruar inflacionin, janë rritur vetëm 1.8%. Po të kemi parasysh që inflacioni për këtë periudhë ka qenë rreth 5.8%, logaritën i vetë se sa janë realisht ullje e të ardhurave buxhetore në terma real. Me gjitha të, unë do mirë presë, si dhe të gjithë, rezultatet zyrtare të 4 mujori dhe të kemi mundësi të balafajqojme me një realitet, i cili sigurisht kërkom të analizohet këto të ardhura, pse kanë rënë, kanë ardhur kjo rënje sepse është efekt i politikave lehtësuse të taksave, sepse kanë rënë importet, apo se ka rënë ekonomia. Këto ka nevoj për spjegime, dhe sigurisht spjegimet kësaj natyre krijojnë mundësi për të parë përtej lidhur me rrugëzgjidhjet në periudhat që vijnë. Mirë, do të shohim një material tani në këtë moment e zonja Meksi, një material e cilë e fletë për dhomën e tregtisë e cila ka propozuar shtyrjen e afatit, e afatëve për detyrimet tatimore dhe themë në studi sërish për bisedën. Firmat nuk kanë mundësi të paguajnë dot detyrimet tatimore. Si pas dhomës së tregtisë, përveç krizës shkak janë edhe detyrimet e pashlyera nga qeveria për punët publike. Në këto kushte, biznesi propozon forcave politike parlamentare të miratojnë dy ndërhyrje ligjore në mënyrë që të shtyhet afati pagesave për të vëshën dhe tatim fitimin. Ndërhyrje me akte ligjore që mundëson kompensimin ose pezullimin e afatëve të pagesave për detyrimet tatimore si tatim fitimi dhe tatim i vlerës së shtuar, në favor të të gjithë kompanive private, kur shumë e detyrimit që sistemi i buxhetit të shtetit i ka këtyre kompanive,
është më e madhe se shuma e detyrimeve tatimore që këto kompani kanë ndaj buxhetit të shtetit. Të aplikohet fuqia vepruese e ligjit numër 10418 të datës 21 prill 2011 për legalizimin e kapitalit dhe faljen fiskale, duke përfshirë vitin 2011 dhe 2012. Sipas dhomës së tregtisë, totali që shteti ka borxh kompanive private arrin shifrën e 200 milionë eurove, ndërkohë që 8 muajt e fundit, numri kompanive të sektorit të shërbimeve që rezultojnë me fatura të papaguara nga dega e thesarit ka arritur në 620. Burime nga financat shprehen se deri tani është likuiduar një e tretë e borxhit që shteti ka ndaj firmave private, ku pjesa më e madhe që kanë përfituar këtë pagesë kanë qenë kryesisht nga industria e ndërtimit. Ky ishte dhe inserti në fakt zonja Meksi e thënë edhe me gojën e vet përfaqësuesve të biznesit 200 milion euro që qeveria i ka borxh bizneseve të prapambetura për t'u paguar dhe që në një farë mënyrë ka vendosur në vështirësi serioze këto firma. Ju çfarë mendoni për këtë situatë krijuar? Sigurisht nuk është era e parë që biznesi e ngre këtë shqetësim. Është e tepër të them që kjo tregon edhe më shumë situatën kritike ku ndodhemi. Për mua kjo flet për një mungesë të theksuar të disiplinës kontraktuale publik-privat, i cili deri dje më shumë ka patur si fokus mos rimbursimin e të vëshës. Tani situata është rënduar sepse përveç kësaj mund të ketë edhe, siç u tha, mos pagim i shpenzimeve për punët publike që biznesi ka bërë për qeverinë. Kështu që situata është një këmban e cila duhet adresuar, sepse pasojat e saj tashmë janë të qarta. Pikrisht, kjo situatë bllokimi e biznesit e ka detyruar atë të drejtohet bankave për të vazhduar aktivitetin ekonomik, duke qenë një nga shkaqet e rritjes kredive të këqija. Dhe situata e kredive të këqija e ka bërë biznesin ose ka vënë atë në vështirësi për të marrë kredi të reja, për të zhvilluar aktivitetin dhe aq më pak për të arritur atë. Nga ana tjetër, këto kredi edhe pa patur këtë shkak, pra bllokimin e biznesit nga moskorrektesa e qeverisë, është një fenomen i cili sot po karakterizon vendet në krizë në eurozonë, ku kredia për biznesin me gjithë politikat stimuluese të Bankës Qendrore Europiane ka rënë. Kështu që kjo duhet na tërheqë vëmendjen akoma më shumë për të mos ta rënduar biznesin kushtet edhe të impaktit të krizës në vendin tonë me një faktor artificial të krijuar nga institucionet shtetërore. Dhe një problem tjetër shumë i rëndësishëm është biznesi bllokuar në këtë formë sigurisht nuk mund të prodhojë të ardhurat dhe është një nga arsyet e panoramës që unë thash pak më parë që ka një rënje të ardhurave. Atëherë, duke patur parasysh gjithë këtë panoramë dhe këtë shqetësim të drejtë të biznesit, do të thosha që është e dorës parë adresimi i kësaj çështje, sepse pa u zhbllokuar dhe pa patur një biznes të shëndosh, një supermarket të shëndosh, sigurisht punësimi është më i vështirë, prodhimi i të ardhurave për vetë biznesin, por dhe për ekonominë, pra buxhetin e shtetit, pa të cilat ne nuk kemi investime publike, është më e vështirë dhe dalja nga ky qerthull, nga ky rreth vicioz i problemeve ku ndodhet ekonomia do të jetë më e vështirë. Pra, se si do dalim me ato propozime që bën biznesi apo duke çliruar situatën e rimbursimit të shpenzimeve nga ana e qeverisë, kjo është një problem që besoj duhet mbështetet në mendimin edhe të specialistëve, cila do të jetë rruga më e mirë në të ardhmen e afërt. Por që është një çështje për t'u adresuar sa më shpejt, kjo është e padyshimt. Zonja Meksi, nëse do t'i referohemi Italisë, një vend i fqinjë me cilin ne kemi marrëdhënie shumë të mira tregtare dhe ekonomike, atje qeveria italiane, politikanët e atij vendi në fakt janë dakord një zëri për krizën e rëndë ekonomike të krijonë një qeveri me bazë të gjerë dhe një pakt kombëtar, një plan masash pra, për të dalë nga situata e vështirë. A do të nxjerrim në shembull prej tyre dhe cila duhet të ishte të themi mënyra e duhur që edhe politikanët shqiptarë të vepronin? Më vjen mirë që edhe ju jeni të interesuar, lidhur me një model që vendi i fqinj, me cilin ne kemi një partneritet strategjik dhe një zhvillim jashtëzakonisht të madh shkëmbimesh ekonomike, pati këtë qasje ndaj situatës të tensionuar ku e kishte shpën kriza ekonominë e këtij vendi dhe që me shumë përgjegjësi kryeministri i këtij vendi prezantoi në mënyrë të qartë dhe shumë koncize në programin e vet në parlament, cilat janë pikat kryesore ku qeveria e re do fokusohet. Ajo që vërtet më përshtypi është se përpara prezantimit të këtij programi, ai pohoi që e vërteta e parë është situata e rëndë ekonomike. Së dyti, borxhi është një barë e rëndë për ekonominë, e cila po shkatron perspektivën dhe një barë e rëndë për rinin. Dhe së treti, është e nevojshme që
krahas disiplinës, konsolidimit të disiplinës së financave publike, duhen gjetur strategjitë për të zhvilluar vendin, për të sjellë rritjen, sepse Italia ka 10 vjet që ekonomia po bie, dhe kjo rritje pa diskutim kërkon reforma. Dhe këto reforma është e pamundur të realizohen pa një pakt të integrimit brendshëm e quajti kryeministri i ri italian, i cili do të vendosë një raport të drejtë midis shkurtimeve dhe shpenzimeve për rritje. Kjo situatë sigurisht na jep ne në kushtet ku shumë shqetësime janë të njëjta, një model se si duhet të adresohen problematikat tona në mënyrë të veçantë mbas zgjedhjeve të 23 qershorit, të cilat pa diskutim kërkojnë që këto politika të mbështeten në mendimin ekonomik të përparuar. Unë mendoj që edhe ekonomia shqiptare ka nevojë për reforma, të cilat nuk kanë kohë dhe kosto, nuk kanë mundësi të përballojnë koston e politizimit të skajshëm dhe gjithmonë e më shumë shtrojnë përpara vendimarrjes shqiptare nevojën për një pakt të brendshëm i cili të bashkojë opinionin dhe politikën për domosdoshmërinë e disa reformave, të cilat pa diskutim janë të domosdoshme në mënyrë të veçantë për të mbajtur atë raportin midis mënyrës se si do të krijojnë të ardhurave dhe atyre të shpenzimeve. Po të shikojmë problematika që shtron për zgjidhje, situata në Shqipëri është shpenzimet korrente po rriten, është akut deficiti në buxhetin e sigurimeve shoqërore, çka tregon që s'duhet humbur kohë për të adresuar reformën e pensioneve. Së dyti, është shumë e rëndësishme masa dhe reforma për të rritur konkurrueshmërinë shqiptare, sepse është e vërtet që ka një rritje të eksporteve, por kjo rritje për fat keq, megjithëse dyshifrore dhe për tremurën e parë, nuk ka sjell atë rritje të ardhurave që do dëshironim. Nga ana tjetër, ndërsa Italia adresoi çështjen e të ardhurave minimale, ne kemi të domosdoshëm përcaktimin e minimumit jetik. Është një moment shumë i rëndësishëm i cili shërben edhe biznesit për rritjen e konkurrueshmërisë, pa folur pastaj për nevojën për të konkluduar sigurisht si pjesë reformave, ndoshta një pakt, cila do të jenë prioritetet e zhvillimit. Ato prioritete që do sjellin vërtet rritjen ekonomike për të dalë edhe nga situata kritike që unë sapo adresova. Pra, ky model italian, do thosha, mbas një kosto të madhe që politika i krijoi ekonomisë në Itali, është edhe një leksion për ne se si duhet me shumë pjekuri së pari të pranojmë një realitet dhe për të pranuar këtë realitet pa diskutim është e nevojshme një inventarizim i situatës, sepse veta jo që tha kryetari i dhomës tregtisë është edhe kjo një alarm, edhe një këmban për të njohur realisht sa janë borxhet, sepse këto janë borxhet prapambetura. Kjo tregon që janë sfazuar një pjesë e shpenzimeve të vitit kaluar për këtë vit dhe nuk e dim se sa do të sfazohen ose do t'i sillen periudhat dhe sigurisht atyre që do qeverisin më pas. Kështu që kjo situatë, duke e njohur, do të krijojë mundësinë e analizave për të vendimar alternativën e duhur për zgjidhjet konkrete që kërkon ekonomia jonë. Edhe një pyetje të fundit, zonja Meksi, duke parë zgjedhjet e 23 qershorit që po afrojnë, shumë veta shpresojnë që ato do të sjellin ndryshimin për mirë dhe në aspektin ekonomik. Por në fakt ju si një ekspertë dhe njohse shumë e vjetër ekonomisë, si gjykoni, a do të kemi një përmirësim, a ka gjasa për një përmirësim të shpejtë të ekonomisë shqiptare me cilën do qeveri që del nga zgjedhjet? Unë më duket që këtë sapo e thash, që është e nevojshme, pa diskutim, është sfida kryesore, është një çështje pa diskutim e shtruar për zgjidhje dhe që duhet i japim drejtim, për ndryshe problemet nuk kanë kohë për të pritur. Prandaj thash që është e nevojshme të njihet realisht situata, pra inventarizimi i gjendjes reale, ka një debat midis forcave ndryshme politike për nivelin e borxhit, është kaq apo është kaq, për rritjen ekonomike është kaq apo është kaq, për rritjen e të ardhurave, pra duhet njohur realisht situata. Dhe së dyti, mbi këtë situatë, politika e mbështetur tek mendimi ekonomik, pra jo thjesht me dëshirë, sepse ajo që unë sapo theksova dhe që duhet më nxjerrim sim nga programi i qeverisë italiane ishte fakti që kryeministri i ri tha premtimet, sigurisht kemi përgjegjësi të realizojmë, por duhet i shikojmë në harmoni me mundësitë e buxhetit të vendit, në mënyrë që realizimi këtyre premtimeve mos rrisi borxhet, të cilat në një rritje të mëtejshme, sigurisht e bëjnë ekonominë të futet në një ngërç dhe në një situatë akoma më të madhe rënëse, nga cila shumë e vështirë të ngrihemi. Pra, unë kam besim, pa diskutim,
që situata gjithmonë më shumë po ndërgjegjson vendimarrjen që ka nevojë për ndërhyrje të cilat të pikërisht stimulojnë rritjen dhe kjo rritje të shikohet se si do të harmonizohet me politikat për rritjen e të ardhurave, për politikat të cilat do stimulojnë investimet dhe sigurisht të krijojnë mundësi për pagimin jo vetëm të borxheve, por dhe për rritjen e nivelit jetesës popullsisë. Sonja Meksi, shumë faleminderit që ishit sot me ne. Faleminderit juve. Mirë, kemi mbritur në fund të dashur miq, ju falenderojmë shumë dhe juve për vëmendjen. Kalofshi një fundjavë të mirë, bashkë takohemi të hënën. Mirupafshim.